Si lajm pozitive ka cilësuar shefi zyrës së Bashkimit Evropian në Serbi Emmanuel Joffre vizitën e paralajmëruar të presidentit francez Emmanuel Macron në Serbi. Në vlerësimin e tij, kjo vizitë është e rëndësishme për rrugën evropiane të Serbisë. Është pjesë e angazhimit të vendeve anëtare që po punojnë për të forcuar marrëdhëniet dypalëshe me Serbinë dhe është gjithashtu e rëndësishme në kontekstin e rrugës evropiane të Serbisë, tha ai, deklaroi shefi zyrës së Bashkimit Evropian. Ishte në një artikull të gigantit amerikan Bloomberg rreth marrëveshjes së fundit midis Francës dhe Serbisë për shitjen e 12 avionëve luftarak Rafale në vlerë 3 miliardë euro, thuhet se presidenti francez ka treguar muajt e fundit simpati ndaj pikpamjeve serbe posaçërisht në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Duke qenë se shitja e aeroplanëve të sofistikuar luftarak për Serbinë në bazë të raportimeve të fundit të agjencisë franceze nuk do të ndodhë pa zgjidhur disa probleme duke përfshirë normalizimin e marrëdhënieve Prishtinë-Beograd, prestigjioze amerikane shkruan se kjo çështje pritet të adresohet sërish. Gjithashtu aty përmende dhe presioni Macronit ndaj kryeministrit Albin Kurti për sa i përket themelimit të asociacionit komunave me shumicë serbe. Macron ka kërkuar nga kryeministri kosovar që të rrisë përpjekjet drejt integrimeve europiane, duke i thënë liderit ballkanik se duhet t'i ofrojë më shumë autonomi minoritetit serb në veri të vend.